Ullin me 27 gosht e vitit 1997 në Mitrovic dhe si 2 vjeqare u largua nga kjo qytet për të jetuar në Prishtinë. Bëhet fjalë për moderatorin e ATV-s Flaka Fitaku. Ajo shkollën fillore përfundoi në faj Konica e të mesme në Gjevdet Dodë, nërsa fakultetin në Universitetin e Prishtinës, ku studioj drejtimin e të drejtës civile. Nërsa në vitin e dytë filloj edhe studimet në gjuhën angleze në Universitetin AAB. E po ashtu në këtë universiteti përfundoi edhe studimet në nivelin master në fakultetin juridik. E gjatë këtyre viteve ajo u bë moderatore shumë organizime në këtë kolegj dhe këtu ajo zbuloi një tjetër talent që kishte atë moderimit. Kështu Flaka Fitaku ju besua puna në televizionin ATV, duke e bërë atë përgjegjëse si autore dhe moderatore edicionit informativ A23. Përshëndetje shikues të Një Kafe me Lavin, unë jam Flaka Fitaku, autore dhe moderatore edicionit informativ A23 në ATV. Pse zgjodhe këtë profesion? Faktikisht, Guxon, nuk është se e zgjodha unë këtë profesion që nga fillimi, dhe me thonë atë kuptimin për ta studiuar, se unë kam studiu fakultetin juridik në Universitetin e Prishtinës dhe në kolegjën OAB kam studiuar për gjuhën angleze, qëtashtu kam përfunduar studimet master të drejtimit civil të fakultetit juridik. Kështu që jam duke ushtruar tani këtë profesion të gazetarës, sepse më ardhë si një mundësi, më ofru kjo ofertë edhe thash pse mos me sfidu vetën edhe me provu një eksperiencë të ri, një përvojë ndryshë nga ajo se çka kam studiu edhe çka kom punu në të kaluarën. Kështu që më dok një sfid me të vërtet interesante edhe thash të provoj vetën edhe në këtë fush. Kështu që thash që jom duke ushtru këtë profesion, po më pëlqen edhe po shpresoj që kam e vazhdu mirë në këtë profesion. Sa ka qenë e vështirë rruga jote në gazetari? Sa ka qenë e vështirë? Guxon, me thënë drejtën, nuk ka qenë edhe aq i vështirë, ndoshta siç mundet dikush tjetër me kalu në për të, për arsye se kom pasur mbështetje shumë të madhe vazhdimisht edhe nga tër stafi i ATV-s, nga familja ime, nga drejtori i televizionit, drejtori gjeneral, nga gjithë. Mundem të them që e kom pasur një mbështetje shumë të madhe, edhe për atë arsye kom vendosur që më mundu sa më shumë për këtë punë edhe mos më zgjoni askënd, gjithë ata që ma kanë besu mu këtë punë, me i bë krenar, edhe po shpresoj që atë jam duke arritur edhe në të ardhmen besoj që do të arrij. Sa është e rëndësishme puna jote për ty? Është shumë e rëndësishme të punosh në media, me të vërtetë është një punë e rëndësishme, nuk po them se punët e tjera nuk janë, por që ke një përgjegjësi të madhe që të jesh drejtë dhe korrekte ndaj qytetarit i cili çdo natë zgjedh me të ndjek, me të shikuë edhe me u informu drejt dhe sakt. Kështu që është një punë me përgjegjësi, gjithashtu çdo punë duhet ta marrim me përgjegjësi edhe kjo puna e gazetarisë dhe moderimit me të vërtetë ka atë anën e vet që duhet fokusuar, angazhuar dhe me punu me të vërtetë shumë për me dalë të kënaqur dhe shikuesit të cilët kanë besim në ty që të ndiqin çdo natë. Sa është e lodhshme për ty që të jesh në këtë profesion? Është e lodhshme, faktikisht nuk është që ka punë të palodhshme nëse dëshiron me arrit sukses, po edhe gazetaria është një punë e lodhshme se pak a shumë është punë pa orar, gjithë e kemi një orar caktum punës, po gazetaria është shumë ndryshe se faktikisht tërë ditën e sidomos unë në edicionin informativ, gjithë mund qdo ditë është eri, lajme të reja, edhe kur nuk mund është me planifiku ma herë se qka kime trajtu atë ditë, e sidomos kure kene ora 23 dhe që duesh me i pa gjitha zhvillimet tërë ditës për me trajtu një qështje caktume, kështu që është e lodhshme, po në fund si që përmenda e knatësia që ta jepë dalja parashikuzve, e mba staj edhe ato komentet e mira, cilat të motivojnë me vazhdu për para ta heqin kritat lodhjen, edhe të bojnë me vazhdu për para pa pik lodhje edhe me shumë dëshirë. A ke shkuar në punë e nervozua ndonjëherë? Unë Guxon si tip jam me të vërtetë shumë pozitiv, kështu që shumë rrallë herë mundesh me më pa mu nervoz, nuk ka shanca me më pa nervoz, por që normal na njerëz jemi dhe mundemi me pas në të shtanë në i qështje personale gjatë ditës që është të zhvillu edhe normal që nuk shkon me disponimin që duhesh me shku në punë, por
kur shkojmë punë kemi një staf të mrekullueshëm në ATV, edhe nëse ki nervoz ose nuk ka qenë disponimi në nivel ditëse, nuk ka qenë koha e mirë apo ka ndodhur diçka tjetër, faktikisht ato i lojmë të dera e hyrjes në ATV dhe vazhdojmë andej me full disponim, kështu që ndoshta ka ndodhë, pa jo nervoz ose disponim i ollët, me një harka të i kalu edhe kena vazhdu si një ekip me një disponim shumë të mirë. Cëla është këshilla më e mirë që ja vetë gjithmonë e punë? Këshilla më e mirë, guzan, kisha fillu ndoshta një herë me një moto me cilën unë e kaloj çdo ditë jetës time dhe çdo ngjarje dhe çka ka ndodhur në jetën time që është çdo gjë ndodh për një arsye të mirë. Kështu që edhe në punë vazhdoj edhe ndjeki këtë moto, sepse me të vërtetë çka do të ndodh është mirë me u bazuar në atë që çdo gjë edhe kur dështon diçka dhe nuk shkon mirë, çdo gjë ndodh për një arsye të mirë, kështu që veç vazhdo ti me punë, me angazhim, arrijësh çdo gjë. Për në punë një këshillë që ja jap edhe vetës edhe gjithkujt tjetër, është që nëse jetu e bën një punë caktume, jetu e shtru një profesion caktum, atëherë bëje më të mirën të mëshme, jep e maksimumin tënd edhe arri sukses në atë punë që jetu ke bë, edhe nëse nuk është diçka që te ke ndru, ose diçka që te ke aspirata për membri, ose diçka tjetër, nëse je duke ushtru atë profesion, bëje maksimumin tënd, angazhohu në maksimum edhe arri sukses në ato momentit që ti je në atë profesion, në atë vend pune. Sa ke kujdes kur del gjatë ditës si mash që je? Sa kam kujdes? Faktikisht zgjidhje që me qenë flaka që kam qenë gjithmonë. Flaka që ka qenë gjithmonë del edhe pa make-up, del deri në formë në mahal me bleje dhe bokë me pijame dhe veç me një akne për mi. Dhe me thonë, e thjesht modest se qush ka qenë vazhdon tjetë dhe po besoj që është mënyra më e mira me vazhdu edhe pse je imazh, sepse gjdo edhe ne jemi njerëz, se cili është njëjtë, kështu që pse me dohal pak ma ndryshë edhe nëse je të shku vetëm derin furt bukës apo me bledi qka shvejt e shvejt derin më halë. Po, ku jemi të pjesa tjetër, nëse e shikojmë se si sileme, tash që jemi nështë imazh publike dhe ftyra publike dhe të njojnë shumë njerëz se që para se kam dohal në transmitim, atë mendoj që është normale që se cili person ke ftyrë publike, duhet me u kujdes se si sillet në publik, edhe të sillet në mënyrën më të mirë të mundshme, atë si që e kam bërë, vazhdoj ta bëj ende. Faleminderit që ishe pjesë e misionit Një Kafe me Labin.